Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Amarda Toska zbulon se ka kaluar një abort spontan. Amarda Toska, e ftuar në podcastin Mam me Orinda Hutën, foli ndër të tjera për një abort spontan që ka pësuar. Ajo rëfeu se kur ishte në Dancing with the Stars, ishte 3 muajsh e 7 zën. Ajo u tërhoq nga spektakli, ku ishte edhe moderatore dhe për herë të parë zbuloi se arsyeja ishte shtatzënia. Ishte pikërisht natën finale të Dancing with the Stars, kur isha 3 muajsh e 7 zën, u shpreh Ami, duke vijuar se nuk e kanë ndarë me publikun ngjarjen, pasi shtatzënia nuk shkoi ashtu siç duhet. Mos harroni, për thashë themet e fundit, infot e fundit, duhet vetëm të bësh subscribe. E kishim me planifikim në fakt, ndodhi shumë shpejt se kur e ke të parin nuk e di si do e fillosh. Ishte fix tremujori i Dancing, mirë po shtatzënia e parë nuk shkoi siç duhet. Jeta shkonte normalisht, unë nuk u rezervova në aktivitetet që bëja. Sigurisht, isha e kujdesshme, por nuk u rezervova për shkak edhe të punës, u shpreh Ami.